Pas vendimi gjyqësor për dënim e kusht ndaj 9 të përfshirve në incidentet e 27 prillit në kuvend, ka reaguar LSDM, e cila e ka quar tur vendimin të turpshëm. Nga kjo parti po ashtu kanë theksuar se asnjë nga sulmuesit e deputetëve, gazetarëve dhe të punësuarve të kuvendit nuk do të amnestohet. Njëherit LSDM ka fajsuar vëmëron se qëndron prapadundas në kuvend. Por kjo e fundit ka lëshuar akuza ndaj deputetëve të LSDM-s, të cilët sipas partisë Gruevskit janë fajtor për incidentin, pasi kanë shkelur disa nene të kushtetutës dhe rregullore së kuvendit. LSDM e vlerëson si të turpshëm vendimin e gjykatës themelore shkupenjimit e cilin liron me kusht nën sulmues të dhunshëm në incidentet e 27 prillit. Nga LSDM u bën medije të gjithë sulmuesve, përfshirë edhe deputetët, policët, pjesëtarët e RM-s, gjykatësit, prokurorët dhe qytetarët të thjeshtë të cilët sulmuan deputetët, se asnjë prej tyre nuk do të amnistohet. Sramno to i kriminalno postapuvanje na Markos Vrnjac. Akt vendimet e sot me liruese për pjesëmarrësit në turm janë krim. Turp dhe ndoshta një nga ditët më të zeza në historinë e gjyqësisë së Maqedonisë. Kjo do të thotë se Zvarlevski, ekzekutuesi gjyqësor të Gruevskit, si dhe Mitko Çafkov, deputetët në xhirime, strukturat nga DSK-ja, Ministria e Punëve të Brendshme dhe RM-ja, të cilët morën pjesë në sulm, si dhe porositësit dhe ekzekutuesit e veprave penale do të duhet të përgjigjen për veprimet e veta para gjykatave të pavarura dhe profesionale, në pajtim me kushtetutën dhe ligjet e Republikës së Maqedonisë. Po ashtu, LSDM ka akuzuar VMR të PMN se ajo qëndroi prapë incidenteve të dhunshme në kuvend. I mirënjohshëm ka qenë edhe reagimi i VMR të PMN-s. Edhe kjo parti kërkon zgjidhje juridike, por ajo nuk i shef fajtor sulmuesit e deputetëve apo deputetët e saj që hapen dyert e kuvendit, por deputetët e LSDM-s, për siç thonë nga kjo parti, dhunën politike dhe shkelen flagrante të kushtetutës me zgjidhjen e grupit parlamentar të ri të kuvendit. Napadot na sobranieto. Sulmi në kuvend ka ndodhur prej brenda me shkeljen e të paktën 3 neneve të kushtetutës së Republikës së Maqedonisë, të paktën 27 neneve nga rregulloria për punë të kuvendit dhe shkelja e ligjit për kuvend. Gjithçka që ka ndodhur pastaj është pasojë këtij tentimi për grushtet nga ana e koalicionit të Tiranës në krye me LSD-n. Nga partia Gruevskit vazhdojnë të merren me platformën e Tiranës, rreziku i cilës sipas vet liderit të kësaj partie ende nuk ka kaluar.